E mirë se keni ardhur në të Get Ready With Me. Atëherë, sot do ju tregojmë të dalim në bazite dhe ju tregojmë rrugët që do vish. Gjinsat e reja, plus crop topin e kuq dhe atletet. Atletet, crop topin dhe gjinsat dhe e këto vizilyqe. Këto tuta dhe këto crop topin e bardh. Ok, ti tregojmë pak veshën tani. Kjo është veshja ime, se si duket. Altesa të regoj pak shpejt, që që hajde Altesa të regoj e fix fare, tani hajde një herë të hajde. Tani, është këj kërptopi, kërptopi ri dhe gjinsa të reja. Una? E me vërshur thirë, sa për një bazdite, edhe kaq, miru pafshim, shimin dhe Get Ready With Me të tjera.